Dielli ka rikthyer vizitorët në plazhin e Durrësit. Megjithëse ata nuk mungojnë asnjëherë në çdo stin, këtë të diel kanë qenë të shumë që kanë zgjedhur vijën bregdetare për të shëtitur, për të kryer aktivitet fizik ose për të konsumuar një kafe duke biseduar me njëri tjetrin. Pa plazhin nuk ka jetë, na thot një zonjë. Sa herë frekuentoni këtë? Për ditë, 2 orë në ditë, 2 orë para ditë. Si ju duket plazhi në këtë prag sezonit? Unë jam lerrit këtu, shumë bukur. Pa plazhin s'ka jetë. Ka raste, si të kena mundësi. Si ju duket plazhi në këtë prag të sezonit turistik? Mirë, mirë, qetë, mirë, ju keq. Plazhi i Durrësit është më i madhi në vend. Ndonse dy vitet e fundit kanë qenë të vështira për çdo banor të qytetit, Moti pranveror duket se ka rikthyer dëshirën për të shijuar natyrën me shpresën që ky sezon veror të jetë më i mirë.